Prej orës 7 të mëngjesit të kësaj të diele, qytetarët e Malit të Zi janë drejtuar kutive të votimit. Një proces ndryshe si pasojë pandemis COVID-19, ku me maska dhe dezinfektant ata i drejtojnë kutive të votimit për të zgjedhur qeverinë e re. Me interes, procesi është në zonat ku shqiptarët jetojnë dhe përbëjnë shumicën, e një prej tyre është komuna e Tuzit. Atje votohet në 7 qendra nga 30 që ndodhen në gjithë zonën e Malësisë. Shpresa për të përfaqësuar së paku me 2 mandate në parlamentin e ri malazez është e madhe tek votuesit shqiptar. Megjithëse u kërkua me ngulm, edhe në këtë zgjedhje ato vinë të ndarë në 2 lista. Pasi votoi në orën 10 Nik Xheloshaj, kandidati për deputet nga koalicioni Lista Shqiptare, njëherë kryetari i komunës së Tuzit, tha se bashkëpunimi shqiptarëve do të jetë me ata që mbështesin më së shumti programin shqiptar. Apeloj dhe ftoj të gjithë votuesit që të dalin sa më shumë në votime, sot është dita kur ata flasin. Të bindur se në komunën tonë gjithçka do të shkojë në rregull, duke bërë apel dhe lutje për votuesit shqiptar që të përzjellin opcionin që mendojnë ata se mund të i përfaqësojnë me smirit. Ne si subjekte politike kemi prezentuar ofertën tonë, platformën tonë, ku shemi ne, si lidhë shqiptare më shumë të relaksuam dhe presim një fitore bindëse të shqiptarët në Malit të Zi dhe prezentimin maksimal në parlamentit në Malit të Zi. Lista shqiptare do të ketë së paku 2 përfaqësues në parlamentin e Malit të Zi. Gjithë ata që mund të përshtaten ato çka janë principet tona elementare, jo vetëm për nivel lokal, por kryesisht edhe ajo që është gjeopolitika dhe bashkëpunimi rajonal, integrimet evropiane, bashkëpunimi me Perëndim dhe me Amerikën, të gjitha këto ato faktor për cilat shqiptar do të përcaktohen, presim rezultatet dhe jem fokusuar në fitoren tonë në zonën shqiptare. Fokusi jonë që kemi prezentuar dhe gjatë fushatës është rritje ekonomike, puna në ekonomi, zhvillim ekonomik, të kemi akces përqindjen buxhetin e shtetit që të zhvillojmë zonën shqiptare. Në mbështetje të koalicioneve shqiptare, mbi 200 persona kanë ardhur nga diaspora. Votimi do të mbyllet në orën 20, ndërsa të drejtën për të votuar në Maltëzi kanë mbi 520.000 qytetarë, nga të cilët 24.000 janë shqiptarë. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në Maltëzi kanë 1217 qendra votimi. Këto janë zgjedhjet e 11-ta që nga hyrja e sistemit shumë partijak në Maltëzi, ndërsa të 5-tat nga rivendosja e pavarësisë. 11 lista zgjellore marrin pjesë në këto zgjedhje parlamentare, nga të cilat 6 janë koalicione dhe 5 parti politike. Pjesë zgjedhjeve janë edhe partitë shqiptare që garojnë në 2 koalicione, ndërsa partia Gjukanovic kërkon fitoren e 11 pas 30 vitesh në pushtet. 2098 vëzhgues, prej të cilëve 265 të huaj, kanë zbarkuar dhe po monitorojnë këto zgjedhje të Malit të Zi.